Përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët në për një mesazh për të luajtur të thirrë Steal a Brainrot, është i dhe makina me luajtë Steal a Brainrot edhe i kemi këtu 4 secret Lucky Blocka edhe kena mi qelë tasht. Edhe të këqyrim djema se që po në qëllat në Lucky Block secret. Okej, vazhdojmë me të porën. Isha dhe na benaj le secret të Celestial Pegasusi, po edhe e sok e tërma me naro, djema është e fort. Okej, djema, uf, nuk po djema që na haro, veç jam të menun që kam na karo dhe shka e mirë. Ja, bro, tortugini. Na të bëhëm sell. Okej. Të qelim tjetërën. Bro, nuk po mot me naro. Një i fort. Ush, në le të qyri qëta. A, tortugini, bro, dy lucky blocka sekret tortugini. Sa kena me këqyrje? Okej? Hajde tash këto e këqyrën. A, po të spat. Nuk o keq, ama o i keq, apeto. Ta bëjtë? Bro. Edhe djem, kjo është ju kallzu diçka, që kjo është besja, këtu e kemi në sekret, edhe kjo tjetra është, i kemi këtu garamat. Djema, nëse bohun 50 subscribe, one, djema këna e bo giveaway që këtë garama. Që e bashkë që to. Në 50 suba. Vetë ja bëj djema një foto për thumbnail. Edhe puna mirë. Nëse njëra të bëj një foto për thumbnail. Okej, e bona. Ta është e djem, dhe më thonë nëse bëhën 50 suba, unë e bëj giveaway që këtë garama. E nëse bëhën 60 suba, ka më bo giveaway garama lava. E nëse bëhën djema 100 suba, ka më bo giveaway dragoni djem. Dragon 1.6 bilion me këtë mutation që e ka është nuk e di që patimi be një jana nuk e di djem, edhe dhe më thoni këtu do garama, ama këto janë pak ma dobta, ama apet nuk janë të këqija. I kemi këto edhe do garama tjera gjatë mira. Djem, nëse bon 50 suba, unë që këtë garama ka me bo giveaway, do me thonë edhe 20 suba, ju mundi me fitu që këtë garama. Para me nu djem, edhe 20 suba, që nuk janë shumë pak janë djem, 20 suba që mundi me fitu që këtë garama ju. Kështu që mos harroni djem, a këtë me bo like, comment, edhe mundi me fitu djem garamën, edhe bro nuk është e lejt me mur, është galaksi, është shumë rare djem me qëllu në kështu në server ose në bot trade. Kështu që djem, mos harroni me bo sa dhe 20 suba në duhen, që për me hi live edhe me bo giveaway. Kështu që djem, për 20 suba, mos e hupni që këtë garama, se mundi me fitu e njoni prej juve tjerëve. Apo dhe, edhe 60 suba, edhe kjo lava, edhe kjo ka mu konë rare. Amo njerë shqipe 50 suba, okej? Njerë që kjo për na duhet, për me bo giveaway, djem mos jupni dhe më thonë shpresat se muni më konë qaj ju, qaj fitusi i qësaj garame. Kështu që djem mos jupni shpresat hit se s'keni me fitu, po që në mendja në fitu se muni më konë edhe ju qaj fitusi që muni me fitu që këtë garama, kështu që mos të dorëzoni se muni me fitu edhe jo, dhe më thonë. Se nuk ka ku me ditë sa rare se 50 suba, njëri pi nuk ka pa sa djem, nuk e di, nuk është sa shumë. Se 50 suba, dhe më thonë 50 veç, muni më konë njëri prej juve, për 100 deri te 50 që për njerëzve, muni më konë njëri prej juve, se dhe më thonë nuk janë këtë komplet 50 veta aktiv, muni më konë live 20 veta ma shumë ti aktiv, e prej 20 vetëve ti mu bo, muni shpe fitu garama në galaksi, që dem, edhe kena me bo me spin. Qyre bro, që këtë garama muni me fitu ju prej 20-30 vetave. Kështu që djem mos jupni shpresat, bëjnë një ka një like edhe subscribe edhe gjëto djem. E kështu që kur ti bojna 100 suba, kena e bo giveaway dragon. Bro, disa rare djem, shumë i fort edhe rare. Se është dragoni fort, shumë është djem i fort dragoni. Se edhe nuk ka tako, djema unë e kom garama, veç pa tako, dhe me thonë. Që i keni të garamat që kena me bo giveaway, dhe me thonë këtë që këtë besin, kena me bo giveaway, djema kena me bo giveaway. Qëto garama, qëto tjera, kena i bo dragonin. Amo ju veç këtë me bo një like edhe një comment edhe një subscribe një me bo. Dhe me thonë 50 suba ju më një këtu që këtë garama që bro edhe rare, për e meno kjo. Për 50 suba dhe 20 suba, kur kur bërë ta ban këtë giveaway, a vetëm se o re, kështu që neve edhe 20 suba na du, edhe 30 suba na duhen, na nuk e di a 20 se 30 i kam edhe qaq, edhe 20 suba. Mujni me fitu dhe më thonë nga Rama, që djem mos ju pni shpresat se s'mujni me fitu, se mujni me fitu edhe unë djema veç për që këto e kam bo që këtë video. Po ju veç doni me bo comment, like edhe subscribe edhe dhe me thonë djema ka më konë sot në video një surprizë e fort. Djema që këtë le sekreti, kja m'ja bo giveaway një shokut, ama oj nuk e kam e kam dhe më thonë vetë shok, dhe më thonë atë djallin djem, edhe muni me po në videon e kalume që kena me bo, e dhe më thonë në të ardhme, edhe me këtë di një 4 orë ose 5 orë kena me bo që këtë video, edhe kena me ja dhuru la sekretin, amo djema nuk e din, amo edhe djema nuk ko sen, boss, edhe ju dësh keni la sekret, se tha edhe tre la sekreta i marr edhe e bën fjusi, më të mirë dhe më thonë grifrini, se edhe dy ditë heket fjusi. Edhe ai dhe më thonë, aty ju desh la sekreta shumë, edhe unë dhe më thonë djema që ta kena me dhona giveaway në videon, kështu që mos harroni me kështu gjatë videon që kena me qitë, se ku më konë shumë e fort, se dhe më thonë ai djema, kur të jenë si labrenat, unë i thom, a po din, a po dun doja sekret, a po din që shto i thom, masa ne ai shipe, a po din, edhe ai fol edhe thot edhe që më po, amo ai nuk e din që unë kam me bo video, a po din? Ai dhe me thonë, jam ko interesant se nuk e din ai që kam me bo në video, e që jo më interesante se s'dira që kam me bo në video. E dhe me thonë, në video kena me ja dhonë la sekretin gift, po nuk ka farë pune që është la sekret, se nuk ka ku me ditë sa i fort, po për fuse është. Edhe këtu i kena garamat, janë ma të fortë, dhe me thonë Dragoni i fort. Edhe kështu që garama në kena bo giveaway, po mos harroni jo me bo qëto tri rregulla, like, comment edhe sub, me ma bo kanalin. Edhe kështu djema, unë s'pe vazhdoj ma shumë video, se s'kom që me bo, po ju mos harroni djem me e fut ka një like, edhe ka një comment, edhe ka një subscribe. Edhe djema më në fitu garamën Galaxy, se është djema shumë rare. Po që të la sekretin djema, edhe një 4-5 orë. Mujni me poe, kena m'ja dhonë djema gift, a di, dhe më thonë, i thëm, a di e shtin në server edhe ma nuk ka me di djema që kena me bo na video. Okej, kështu ai nuk e din që na kemi ma video me bo, edhe kena me po di, ma shumë ka më konë interesat video, edhe ka me zgot diku një 12 minutë ose 15. Kështu djema mos jo për shpresat se s'muni me fitu se muni me fitu, po bëni veç like, comment edhe subscribe edhe shihni videon e radhës. Kështu djema tung tung.